Territori i qarkut Shkodër është përfshirë nga reshje intensive shiu, por edhe bure gjatë 48 orëve të fundit. Emergjenca civile nga informacionet e administruara nga Bashkitë qarkut Shkodër, Autoriteti Veriorë Rrugor Shkodër, Drejtoria Ujitjes dhe Kollimit Lezhë bëjnë me dije se janë raportuar problematika në disa rrugë rurale ku ka patur dëmtim të tyre, rëshqitje gurësh e dhërash në disa fshatra dhe mungesë të energjisë elektrike. Nga strukturët e mbrojtjes civile të Bashkisë Vaujdes bëhet e ditur se ka mungesë të energjisë elektrike në disa fshatra, në fshatrat e njësisë administrative Hajmel dhe Vignel, mungon plotësisht energjia elektrike. Në bashkin Puk është dëmtuar çatia e spitalit, si pasojë erës së fortë është shkëputur një pjesë e çatisë me përbërje dhamarine. Në territorin e bashkisë Fusharrës, si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut, janë dëmtuar pothuajse të gjitha rrugët rurale, rrëshitje të dherave dhe rënje të gurve në rrugë, që nga dje pas dite ka shkëputje të energjisë elektrike në njësitë administrative Çafmali, Iball dhe Blerim. Ndërkohë ka dëmtim të disa pallateve në qytetin e Fusharrëzit, pasi është zbuluar çatia nga era fort dhe është shkëputur katra maja, ndërsa rreshjet e borës në qafën e Thorës, në Theth e Vermosh nuk kanë krijuar probleme deri në këto momente. Autoriteti Rrugor Rajoni Veriut njofton se grupet e punës me mjetet borpastruese janë në terren për të mbajtur hapur dhe lehtësisht të kalueshme rrugët për banorët, por edhe për turistët alpin që zgjedhin të vizitojnë këto zona turistike. Deri tani rrugët janë të hapura dhe çarkullimi kryhet pa probleme.